Teatri Operas dhe Baletit i rikthehet jetës artistike në kryqytet pas suksesit të 7 shfaqeve në Itali. Këtë të martë vjen me muzikë franceze. Bashkë me pjesë të njohura si ato të operas Carmen, në Tiranë kanë mbërritur edhe një prej dirigjentëve më të njohur në Francë, edhe për shkak të karrierës së tij politike. Lionel Stoleru do drejtoj për herë të parë orkestrën simfonike, pjesës së cilës është edhe pianistja Miranda Deli Alisi. Vinë në Tiranë për herë të parë për drejtuar orkestrën simfonike të teatrit tuaj dhe ndiem keq që muzika shqiptare nuk vjen në Francë. Ndërkohë që gëzohem teksa zbuloj se sa shumë muzikë franceze kanë luetur muzikantët tuaj. Megjithatë, programi që kemi zgjedhur të sjellim për publikun tuaj është një program tërësisht i ri me vepra që muzikantët shqiptar nuk i kanë luetur më parë për publikun. Stoleru, si një artist që më herët ka mbajtur në Francë portofolin e ministrit dhe së fundi rolin e këshilltarit ekonomik të Sarkozis, ka edhe një mesazh të posaçëm për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Shqipëria mund të themi se është në Europë, por mesazhi im politik për ju është të punoni fort dhe të hyni në Bashkimin Evropian me hapat sigurt, pasi vetëm kështu mund të evitoni një gjendje si ajo që po kalon sot Greqia. Sa i përket sulmeve të ndodhura në Paris dhe gjendjes së aktuale, Stoleru tha se arti dhe muzika i duan njerëzve për të ecur përpara dhe për të normalizuar situatat. Muzika është më e këndshme se politika, shpreh dirigjenti duke ftuar publikun në shfaqjen e së martës mbrëmë në Teatrin e Operas dhe Baletit.